Shëndetë. Ju lutem pak dokumentin mirë. Shikë pak mirë, lutem. Arsye ndalimit jemi shpëtit te nëna e tua, matur në radar. Ju lutem pak patentot. 2 sekonda. Urdhoni zotë. E më bëjmë çfarë? Kam kënë deputet, ishën të takim ka jem o fuzit. Ishë shpejt. Nuk e kam shumë përsejit. Ju mund të shifë një rekordet e... Ke dy shkele, zotëri. Ke pagalim nga buar që nuk lejon më shumë se një mitë dhe vi pa ndërprerë, ose jemi shpiti të në më të jua, ma të më radarë. Jam i takim në ora... Shumë mirë, më zvënosh mund e më bje më shkute. Poshë. Pa ndërë, dhe të rinë barë. Dhe pa e kitë shke politia rrugore për nga 5 dite. Në pashë më të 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 të